U rritë me shumë mundime, edhe sot për ty o vëlla, unë ja frymërin. Shëndet të gjithë, ne jena staf surprizat e Online Shkodër dhe jemi këtu për të surprizuar Elen në rastin e dëbitorit të martesës së tyre dhe vazhdimin e vajzë. Vëlla o vëlla i miri vëlla, lumja motëra që t'ka, oh veç mirë ty me t'pa, si me pasu në një dynja. E kemi një letër të cilën tregon se nga kusha surpriza, të me ndihoni të lexoj. E dashur Ela, sot po të shkruaj këtë letër nga Tëndësia e Zemrësime, ndërsa ju bashkë me të vëllai festoni vizitorin e martesës tuaj. Nuk mund të mos kthej kokën prapa e të mendoj për gjithçka që të sjell në jetën përgjatë këtij fikati. Ti nuk je vetëm për setin vëllai, por për mua je një motër, një krah i sigurt dhe një dhuratë e çmuar. Më duhet të të falenderoj nga zemra për çdo gjë që ke bërë për mua dhe familjen time. Nuk do t'i harroj kur ata ditë kur bashkë me mamin më ke ndihmuar të rrisja fëmijën e mi. Tania jote, kujdesi dhe dashuria jote kanë qenë një mbështetje e paqësuar për mua. Po ashtu, kur vendosa të nisja punën time të dekorimeve, ti isha aty me mua. Erdhe të më ndihmoje pa kërkuar asgjë mbrapsht. Në atë bujari e përkushtit që vetëm njerëzit në zemrën të parë e kanë. Pa ndihmën tënde, hapat e mi të parë do të kishin qenë shumë të vështirë. Sidomos nga stonte gjithë kjo, ti na ke dhuruar dy engjëj të mrekullueshëm, Enea dhe Altea. Ata janë trisa arsyeve tanë dhe besimi më i madh të kësaj familje. Dhe për diçka tjetër të janë pafundësisht minjose, për faktin që jetoni me prindit e mi dhe u gjeni pranë për çdo gjë. Qetësia ime nuk e ditur se ata janë në kohë të sigurt e të ngrohtë nuk kanë qenë. Eda, të falenderoj nga zemra për çdo sakrificë, për çdo buzëqeshje dhe për çdo moment që na ke gjetur pranë. Urina dhe dhjetorin e martesës me ti vëlla. Ju uroj në shumë dekadat e tjera të mbushur me dashuri, shëndet e harmoni. Urimet dhe vajzësimin e vajzës tuaj të shtrenjtë dhe mbesësime. Zoti e rikon dhe ruaj gjithmonë e gjokushën tonë, duke i dhuruar një jetë mbushur me shëndet, dashuri, gëzim e bekim e pafund. Fundin do ta mbyllet edhe të tani që vi nga zemra. Me shumë dashuri, kunata jote Ela, urime ka që një jetë.